kompletojt lista e kandidatëve të nominuar për e shalonin e parë në qeveri. Bashkimi Demokratik për Integrim ka kandiduar jeton shakirin nga dega e strugës për ministrës të shëqërisi informative dhe administrat publike. Dikaster ky që kishte engellur i vetëm i zbrazët dhe kishte pasur nevoj për konsultime shtesë brenda strukturave partijake por edhe për kundur kompletimit të lisës së ministrave dhe zëvendës kryeministrave, nga të gjithë partnerët pjesmarës në koalicionin e ri, ende mbetet pezu në bajtja seancës parlamentare për votimin e kabinetit kjeveritar dhe programit të kjeveris. Zyrtarisht, kryetari kuvendi që gjehu rizgjoth për her të dytë në këtë post, Talat Gjaferi, ende nuk atë saktuar datën për seancën e të cilën do të zhjithë dhe qeveria ere, Në këtë kjeveri, BDI do të ketë 6 ministra dhe një zëvendës kërë Ata në është propozuar për minister i Ministrisë për Sistem Politik dhe Mardhënje Ndërmjet Bashkësive, që zëvendësoj sekretariatin për implementimin e marveshës ogrit, dërsa një kosishtë, do të jetë edhe zëvendës kërë minister i pari kjeveris. Me Ministrinë e Finansave, BDI ka propozuar të udheqë Ministri Dikurshëm e Ekonomisë, Fatmir Besimi, me Ministrinë e Jashtë me Bujar Osmani, me Ministrinë e Ambientit Naser Nuredini dhe në Ministrinë e Ekonomis Kreshnik Bekteshi. Partnerët e koalicionit ende nuk kanë darë pozicionet në eshalonin e dytë, ku bëjnë pjesë zëvendës ministra dhe sekretarët shtetëror në për ministri të ndryshme. Përveç posteve në ekzekutif, BDI kanë bajtur edhe postin e kryetarit e kuvendit, ku dje u rizgjot Talat Gjaferi. Ditë më par, ka pasur reagime të strukturave lokale të PDI-së në Çajir dhe Saraj, ndaj listës së propozuar të funksionarëve të kësaj partie. Konkretisht, pak në cit janë drejtuar ndaj nominimit të Artan Grubit dhe Bujar Osmanit, ndërsa këtë revolt u tha se në organet partijake kanë përcjellur edhe dy deputetët, Izet Mbegjiti dhe Arben Ziberi mos marveshjet e rreth listës së ministrave u përmendën edhe si shkak për zvaritjen e seancës për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, e cila u caktua për të prentën edhe për kundër para të kryetarit të BDI-s, Ali Ahmeti, se do të mbahej të njëjtën. Në zgjedhjet e 15 korrikut, BDI fitoi 15 deputet ndërsa koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa, 12 deputet, këta të fundit kanë kontestuar legjitimitetin e BDI-s. Duke akuzuar për manipulime zgjedhore, vjedhje dhe blerje të votave.